Në promovimin e librit Elektrokardiografia Klinike u tha se ky libër është arritje profesionale për të dy autorët dhe është i vlefshëm për mjekët kardiolog, për studentët si dhe personat të cilët janë të sëmurë nga zemra. Kërkon një mund të veçan, një precizitet të veçant, prandaj së bashku edhe me librin para prakë për këtë dikës, mendoj se është bërë një pasurim i dukshëm i librave të cilët do kontribuojnë në edukimin adekuat të studentëve dhe të mjekëve tanë. Mendoj se është vendi dhe rasti ideal për të përgëzuar autorët e librit edhe kësaj herë publikisht, të dashurin mikun tim Gzimin dhe të nderuarin mikun dhe profesorin tim Bajraktari, për të punë të vyrë që ngjan si ideal në vete, apo dhe një altruizm intelektual e profesional, në këtë kohë jo fort të favorshme për librin dhe vlerat. Të dy autorët e këtij libri, profesor doktor Gani Bajraktari dhe specializanti në kardiologji Gzim Berisha, thanë se janë të lumtur që kanë finalizuar këtë libër për të cilin u përkushtuan një kohë të gjatë. Kemi një mungesë totale të mbështetjes institucionale dhe shtetërore, sidomos viteve të fundit. Përkundrazi kemi edhe nga pak pengesa e tjera. Dhe ky moment uroj që të kalojnë tranzicionin e vonuar të shtetit të ri. Ky libër nuk ishte një rrugë të shkurtë, kishte një rrugë shumë të gjallë dhe me shumë vështirësi. Rrugtim këj cili filloj në momentu kërë në fillova specializimin pikrish para 5 vitës dhe po përfëndon tash kërë në jam në ditet e fundit të shkëllimit të më specializim. Për kundër sfidave vështërsive, ne nuk u dekurajuam mas njëherë dhe sot jemi në këtë moment festim. Gjatë promovimit të këti libri u tha se shumë shpejt këj libër do të botohet edhe në gjuhën angleze.